Tjera, ju s'keni sedër. Ati Mateo sa mi thuj tha. Ju s'keni sedër, o miku. Nuk keni sedër ju. Para gjithë Shqipërisë si keni dalë. Do të me thënë diçka. Çfarë ka thënë për Mateo? Ma i keq, ma i shpifur, i mashkull, shqiptar, të prapambetur jeni ju të dyre. Duhet me na e thënë. Çdo femër nuk ka shans me ju votu ju. Çdo ka thënë hajde të mësojmë se si dashurohet. Jeni shembulli ma i shpifur i mashkull. Mos mos më i shpifur i mashkull djavu je. Ti që vjen i kërcen i kërcen burrave në gjunjë, i kërcen. A je ul ti në gjunjë mu më këta a do martosh. A je ul ti në gjunjë, a je ul ti në gjunjë. A më je ul në gjunjë këta a do martosh me mu. A je ul ti në gjunjë, po apo jo. A je ul ti në gjunjë dhe më ke thënë a do martosh me mu. A je ul ti në gjunjë, o A je ul ti në gjunjë. Fatkeqësi që ke Nuk do mu përgjigj. Ja pra. Ja pra shqiptar. Jam malsor, ty ta pus natë e ditë. Ta pus sa krahu natë e ditë. Ty ta pus natë e ditë, natë e ditë. Ta pus natë e ditë. Ty ta pus natë e ditë. Malsor, ty ta pusin natë e ditë. E kupton? Sepse ti nuk ke pjesë, e kupton? Ty, për me taku me ty unë takoj babën tënd, jo ty. Baba jot më rëndësishëm. Po, unë ulem me burra, nuk ulem me ty. Unë nuk ulem me ty. Unë ulem me burra. Kur shkoj t'i takoj babës tan atje te biznesi, se më du mu ul me burra, jo me ty. Babës tan, babës tan, qose baba jot, kujdes, kujdes, kujdes. Lutem fal, lutem fal. Kujdes, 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 kujdes. Lutem fal, jo elegant, se mashkull. Ja pra ta shohim. Je plerë, ja pra ta shohim. Ti elegant. Ta shohim pra. Sa dal. Ulesh në gjunjë aty. Sa dal ta shohim pra, ta shohim. Sa dal. Ja pra ta shohim. Ja kush je ti? Ja pra kush je? Ua, sa njerëz të mirë ekzistoka. E kuptove? Sa njerëz të plotësuar në jetë ekzistoka, kurse di ti çe, ti i paplotësuar. Ja, e shohim. Ti je një mashkull shqiptar me burra. Që nuk duhet të ekzistojë. me burra. Po ti s'je burrë. Vjen inat jam shqiptar. Vjen inat, vjen inat. Jam ma shqiptar se ti. Jam ma shqiptar se ti, he? Se kam ba ma shumë për Shqipërinë se ti, ja ne jashtë. Jashtë, jashtë. Po pra jashtë, rrugë të Anglisë, të Australisë, nëpër Amerikë, gjitha ne. Po shumë bukur. Po, jam me edukatë llumi. Jam i kënaqur unë. Ku ke kulturë shqiptare ti? Kam forcë ma shumë shqiptare se ti vlla. Ti je llumi, nuk ke kulturë shqiptare. Luftoj për Shqipërinë unë vlla, jo si ti. Ti do me e zhvat Shqipërinë vlla. Ti do me e zhvat Shqipërinë vlla. Është fatkeqësi që ti je shqiptar. Sa herë mund të kesh vjell nga Shqipëria ti? Është fatkeqësi që ti flet shqip. Gjobën, gjobën, na thuj fije gjobën. Gjobën që ti ke hangër, e ke hangër nga shteti. E ke hangër nga shteti. Se ke hangër gjobën, gjobën. Gjobën e biznesit. Ti, a i ke pagu taksa? Ti je shqiptari që ke zhvat shtetin shqiptar. E kuptove? Ti je shqiptari që ke zhvat shtetin shqiptar. Jo une, unë vi edhe jap këtu turizmin tem. Sa herë kam ardhë, e kuptove? Unë, gjobën e shtetit, nga se e ke, përgjigju shqiptarëve, gjobën e shtetit, nga se e ke, nga se, mos ndoshta nuk keni pagu taksa, edhe ju jeni ato që e zhvatni Shqipërinë, ja pra, po prandaj pra s'do të fitosh, se shqiptarët të njofin se ti mund të jesh naj kusar, mos je naj kusar, mos ke vjell Shqipërinë ti, mos ke vjell Shqipërinë ti, a e ke vjell Shqipërinë ti vlla, e ke vjell, e ke vjell Shqipërinë, pra ti ke ke hajdut shqiptar, ti ke ke hajdut që i ke vjell ta, ti ti, po ti ke hangër gjobë vlla, jo, ti ke hangër gjobë, po, po gjobën, na thuj pse ke hangër gjobën, gjobën, ma gjobën, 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 nuk e di se ke hangër gjobë, ke hangër gjobë, gjobën, mos ke vjell, mos ke vjell naj gaz, mos keni vjell naj gaz e s'keni pagu, na thuj fi, shqiptarëve, mos je ti hajdut, mos je ti hajdut, hajdut, a je hajdut ti, a je hajdut, a je hajdut, plena në për rrugë të Anglisë.